Shoqata kulturore humanitare Shtëpia Mëshira për familjet në nevojë nga qyteti i Tetovës dhe rrethinës ka ndarë miell, pako me produkte ushqimore si dhe veshmbathje. Kjo shoqat në bashkëpunim me kompani të ndryshme, mërgimtarët dhe njerëzit human kanë përgatitur këto pako, të cilat më pas i kanë ndarë për familjet në nevojë. Pas përfundimit të disë shtëpive gjatë sezonit veror, tash për dimën përgatitim pako ushqimore për familjet që kanë nevojë. Dhe thonë, kje aksion do të vazhdoj edhe në muajt në vijim dhe gjatë dimrit. Pak ushqimorët janë gjojat elementare, si dhe mil, veshmbathje dhe gjarat tjera. Ndryshën nga kjo shoqat tonë se disa mërgjimtar human kanë ofruar që të mbajnë me buku dhe gjësëndet të tjera elementare disa familje shqiptare, të cilat nuk i kanë mundësit e mira ekonomike. Shoqata kulturore humanitare Shtëpia Mëshira kras produkteve ushqimore dhe shmbathjeve që ofron për familjet në nevojë në të kaluarën ka marrë për cipër edhe ndërtimin e dy shtëpive, për dy familje që nuk i kanë pasur mundësit e mira ekonomike.